prej të rëvillim ishte, a përshkruni pak rezultatet e vitit që i po e lëmë pas për ujqecin në rejonarit Prishtinës? Po sekundisht, investimi kapitale nuk nëllë në ujqecin e Prishtinës për arsye se jem aktor që të seke tashme vetëm kemi filluar projektin e Fush Kosovës, që edhe Fush Kosova pjesa cila ka redukime të ujtë dhe vetëvisht të ketë një furnizim 24 për arsye se në konsumatorë. Janë prej konsumatorëve më të mirë që i kemi dhe merituan të kenë një furnizim 24 orë stabil dhe ujë shumë të mirë. Edhe besoj që edhe në pjesë tjera janë jemi në përmbyllje që në 2019 në shumë fshatra diku nga 3 fshatra do të bëjmë me Qelsa 3, investime nga Qeveria Kosovës dhe Qeveria Zvicrore. Ndërsa në pjesën tjetër këtyre edhe pse po i mbajmë edhe investimet kapitale dhe shpenzimet operative, mund të themi se ne tashmë kemi kryer së bashku me interesa të kredis rreth 9 milion euro. Do të thonë rreth 9 milion euro kthehen për 2 vjet. Kjo është kontribut i punëtorëve, një vë kontribut i konsumatorëve, kështu që kjo duhet të vlerësohet dhe njëkohësisht jemi duke mbajtur në çmimin 46 centë për 1 mililitra ujë për punon për ujë pijes. Do të thonë kjo është ne që ne pëmbajmë edhe furnizimin, mirë po pëmbajmë edhe një shmim për gjepin apo për shportin e konsumatorit që të mos rëndohen të osidata kur është edhe gjendja papunësisë shumë e madhe, kështu që po thamë në është fati mirë që tash me mbulojmë me një ndoshta mbi 6 milioni banor, kemi një furnizim 24 orë dhe ujë kualitativ. E viti 2019 do tjetë vetë i furnizimit normal me ujë si deri me thash, apo? Po viti do tjetë i normali ky furnizim do të vazhdojnë, ndërsa ajo qka na e kem apo është në ato top prioritetet e kompanis, janë zvoglimi humbja. Zvoglimi humbjeve të ujtë për asyje se ato janë bi 50% dhe do të zvoglohen me hapa dhe me një strategji që tashmë e kemi ndërtuar në kompani dhe në besoj që sidomos ato humbjet e komerciale dhe abuzimet me ujtë pjes në dalen. Edhe kështu që pastaj e pjesa tjetër e humbjeve të intervenohet dhe të menagjohet dhe sidomos parametre të gjërëleksis që janë presionit për në disa pika të ta kemi presionit të mdo dhe duhet të intervenojnë pa tjetër që ato presionit të ullën, kështu që thjesht të kemi një rritet e menagjimi se përket humbje fizike, për një kosisht kjo humbjet komerciale të cilat janë shqetsuse kër njerëzit fillojnë të keshpërdojnë ujë sidomos gjatë rrugës së maj shtatorë të po vazhdojnë që nga pas lufta kemi probleme me këtë mdokuri dhe me një pjesë të konsumatorë, por përse se me marrën e masave dhe me bashkëpunim dhe me policinë e Kosovës, po dhe me inspektoratet komunale, mund të ndihmojnë shumë që të kemi një furnizim stabil. Për furnizimin stabil do të varet edhe prej ndryshimeve klimatike, apo mund me thonë se tashme kur ne po flasme jena me minus 2.3 metra në nivel liqen Badovci, do me thonë kena ramit në nivelli maksimal 2.3, ndërsa 4.5 është në Albanik ramit minimale, por unë e besoj që këto nivele